Përshëndetje të nderuar nxënës. Mirë se po takohemi në orën mësimore kushtuar lëndës së historisë për klasën e 6 me mua mësimdhënësin Bekim Paci. Të dashur nxënës, sot kemi menduar bashkarisht me ju të fillojmë me trajtimin e një tematike, e një kapitulli pra të ri, që tashmë është i shfaqur në ekranet e juaja televizive dhe titulli i kapitullit i tematikës në fjalë mban titullin Qyteti, organizimi i hapësirës së banimit. Andaj, të dashur nxënës, në kuadër të kësaj tematike apo kapitulli, ne do t'i trajtojmë disa njësi radhazi. Dhe njësia mësimore për orën e sodit mban titullin tiparet kryesore të qyteteve në lindjen e lashtë. Dhe poshtë titullit po e shihni librin Historia 6, ku kërkoj nga ju të gjeni faqet 20-29 në këtë libër, ku do i gjeni vetëm disa elemente, disa aspekte të caktuara të kësa njësie, mirë po jo gjithë njësin, nga se si njësi nuk është e trajtuar në librin që tashmë ju e keni në duart e juaja, mirë po ka disa aspekte pra të kësaj tematike që trajtohen në kuadër të këtyre faqeve. Andaj, kërkoj nga ju që t'i hapni pra librin faqe 20-29 dhe të mbani shënime sipas nevojës së dëshiruar. Në vazhdim, dëshirojmë që të japim disa sqarime për këtë njësi mësimore, para se të fillojmë me trajtimin e këtyre tipareve. Mendojmë që të tregojmë fillimisht se çfarë kuptojmë ne me fjalën tipare. Fjala tipar do të thotë veçuri apo karakteristikë e një sendi apo e një dukurie që ata e bën me dallu prej një sendi apo dukurie tjetër. Prandaj, në këtë kuptim, ne do të mundohemi ti trajtojmë disa qytete, pra tipare të këtyre qyteteve, që i kanë dalluar nga disa qytete të tjera. Dhe pjesa e fundit e njësisë mësimore, për e shifni është një fjalë tashmë e shfaqur para juve, lindja e lashtë, që po ashtu mendojmë që të japim një sqarim të shkurtër për këtë pjesë të titullit dhe ju kujtohet të dashur nxënës që këtë term e kemi shpjeguar edhe gjatë periudhës së parë kur kemi qenë në banka shkollore dhe kemi përmend që me termin lindje e lashtë nënkuptojmë disa qytetrime të lashta që në kuadër të tyre fillimisht kemi përmendur qytetrimin në Mesopotami, qytetrimin egjiptian, qytetrimin indian, qytetrimin kinez dhe ato persian. Andaj, si zakonisht, në faqen e parë të njësis, ne e vendosimi edhe një rezultat të temës, që në bazë të këti rezultati, pastaj e formulojmi një pyetje kyç. Andaj, rezultati i temës së kësaj njësie mësimore është identifikon tiparet kryesore të qyteteve kryesore antike, dhe pastaj i krahason organizimin e tyre. Prandaj, ne do të mundohemi që të identifikojmë këto veçuri, këto karakteristika të këtyre qyteteve, dhe pastaj do i krahasojmë organizimin, pra si kanë qenë të organizuara, si kanë qenë të rregulluara. Dhe pyetja kyçe qëndron cilat ishin tiparet, pra kryesore të këtyre qyteteve, në lindjen e lashtë dhe çfarë organizimi kishin. Prandaj, në vazhdim, do fillojmë me trajtimin e çdo qyteti në kuadër të qytetrimeve të lartëcekura. Fillimisht, do fillojmë me qytetet në Mesopotamin e lashtë. Andaj, faktorët që kanë ndikuar, apo shkaqet që kanë ndikuar në themelimin apo formimin e këtyre qyteteve, në këtë qytetrim kanë qenë disa.
ku ne këtu i kemi rënditur vetëm tri prej tyre, që ka edhe të tjera, mirë po ato që janë kryesoret, kanë qenë zhvillimi i bujqësis, i tregtis dhe i zejtaris. Dhe si qytete kryesore në kuadër të Mesopotamisë së lashtë, që ju të dashur nxënës tani e keni të ditur termin Mesopotami, që kemi thonë shtrihej ndërmjet dy lumenjve, dhe ata dy lumenj kanë qenë lumi Tigër dhe Eufrat, prandaj edhe fjala Mesopotamos do të thotë midis dy lumenjve. Dhe në këtë hapsir të këtyre dy lumenjve janë formuar, kanë ekzistuar disa qytete të rëndësishme që kanë qenë pra karakteristike për periudhën në fjalë. Dhe qytetet më të rëndësishme që janë në kuadër të këtij qytetërimi, fillimisht është qyteti i Urit, Ur, pastaj qyteti i Urukut dhe është qyteti i tretë radhazi, qyteti Eridu, e shumë qytetet e tjera. Madje për këtë qytetin Eridu, sumerët e konsideronin si qyteti i parë në botë dhe madje e nderonin si qytet i shenjtë. Në vazhdim të kësti slajdi, po e shifni që këto qytete, pra karakteristik e këtyre qyteteve, kanë qenë të rrethuara me mure, mbrojtse, dhe të ndërtuara simbas një planet të saktuar, pra simbas një planimetrie, si shnijet. Dhe këto qytete posedonin pra palate mbretërore dhe tempuj, pra edhe një karakteristik tjetër e këtyre qyteteve, ishte se posedonin tempuj dhe palate mbretërore. Dhe këto tempuj në Mesopotamin e lashtë njihen me emrin zigurate, pra tempujt të Mesopotamezve të lashtë njihen me emrin zigurate. Dhe karakteristik tjetër e këtyre qytetev ka qenë që gjdo qytet ka pasur sundimtarin, pra udhëhecin dhe tempullin e vetë. Dhe gjithashtu një karakteristik tjetër e rëndësishme e këtyre qytetev është që çdo qytet e ka kontrolluar atë territorin bujqësor rreth tij që i përfshinte pra disa fshatra. Dhe në pamjen tashme që po e shihni në ekranet e juaja, këtu e kemi paraqitur një pamje të riprodhuar, pra një pamje të që mendohet ilustrim, pra që ka qenë i tillë ky qytet Uruku, pra që është ndërtuar mbra nga sumerët, një nga popujt më të vjetër në kuadër të Mesopotamisë së lashtë. Dhe po e shihni këtu në mes të qytetit, ashtu siç e përmendëm më parë, që ndronte pra tempulli apo zigurati dhe pastaj qyteti anash i rrethuar pra me të gjitha anët me muret rrethuese. Dhe poshtë këtij qyteti e kemi të vendosur një pamje të sodme të një tempulli apo të një zigurati në qytetin pra Ur. Siç e përmendëm, një nga qytetet më të njohura ka qenë edhe qyteti i Urit. Në vazhdim, doj trajtojmi disa qytete në Egjiptin e lashtë. Po ashtu edhe në Egjiptin e lashtë kanë qenë disa faktorë që kanë ndikuar në zhvillimin e këtyre qyteteve. Faktori kryesor të dashur nxënës ka qenë pra që në këtë qytetërim është i rëndësishëm një lëm që njihet me emrin Nili, që ky lëm ka sollë proformimin e këtyre qyteteve për faktin se ky lëm ka qenë në mesin e atyre lumenjve që i sjellë të Egjiptit përfitime të mëdha në bazë të lymit të tij që e sollte në periudha të caktuara historike. Dhe në kuadër të këtij qytetërimi, pra të Egjiptit të lashtë, ne i kemi përmendur vetëm disa nga qytetet më të rëndësishme, ku rënditën Memfisi, Teba, Abidosi e shumë qytetet e tjera. Madje në mesin e qytetet që tashmë është i njohur për ne, është edhe qyteti Giza, ku karakterizohet me piramidat pra egjiptiane. Dhe karakteristik e këtyre qyteteve
ka qenë që në qendër të qytetit pra zakonisht është gjendur pra tempulli, ashtu siç e përmendëm tek mesopotamezët, edhe tek egjiptianët në qendër të qytetit gjendej tempulli. Dhe çdo qytet, karakteristikë tjetër është se çdo qytet ka pas territorin e vetë së bashku pra me disa fshatra, ashtu sikur në Mesopotaminë e lashtë. Dhe një veçori tjetër e këtyre qyteteve ishte se popullsia e qyteteve ka qenë e ndarë pra në disa shtresa shoqërore. Kjo është një karakteristikë shumë e rëndësishme. Disa nga këto shtresa pra u bën të pasër e të fuqishëm, por si zakonisht, si në çdo vend, edhe në qytetet e Egjiptit të lashtë, pjesa më e madhe e popullsisë pra kanë qenë të varfër. Dhe këtu tashmë të shfaqur në ekran e kemi paraqitur qytetin Abidos, pra rënojat e këtij qyteti që janë edhe sot, pra gjendën janë aktuale edhe sot, dhe poshtë këtij qyteti e kemi paraqitur po ashtu tempullin e faraonit të njohur në histori si Seti i parë, Seti I, pra në Abidos, që po ashtu edhe ky tempull sot është ekzistent pra në shtetin e Egjiptit. Në vazhdim e kemi pra Indin e lashtë, një qytetrim pra i lashtë, dhe gjithashtu në formimin e qyteteve indiane, po ashtu ka ndikuar zhvillimi ekonomisë pra në luginën e lumit Ind dhe Gang gjithashtu. Dhe në mesin e qyteteve shumë të rëndësishme që kanë qenë në kuadër të këtij qytetërimi, ne kemi veçuar vetëm tri prej tyre. E para është qyteti Mohenjo-Daro, një qytet pra që e kemi shfaqur këtu rënojet e të cilet janë pra aktuale edhe në ditët e sotme. Pastaj qyteti dytë është qyteti Harappa dhe qyteti tretë është qyteti Varanas. Pra disa qytete kryesore që kanë pas disa karakteristika në kuadër të qytetërimit pra të lashtë të Indisë. Dhe këto qytete kanë qenë pra të rrethuara me mure, ashtu si qytetet pra të mëhershme që i përmendëm në kuadër të Egjiptit të lashtë dhe të Mesopotamisë të lashtë. Po ashtu këto qytete kishin rrugë të shtruara, kishin sistem ujitjeje, sheshe, madje karakteristikë e këtyre qyteteve është se kanë pasur edhe banja publike, pra siç e njihemi ne si pishina të themi më këtë fjalën sot, pra si po shihni këtë pjesën e banjës që është ka qenë një nga banjat më të njohura të kohës dhe e cila pra e karakterizon këtë qytet pra Mohenjo-Daro. Dhe veçuri tjetër e këtyre qyteteve ka qenë se në këto qytete pra janë zbuluar disa depo të mëdha apo siç i njihemi me termin magazina, të cilat pra kanë shërbyer për ruajtjen e dritit, pra e kanë ruajtur ushqimin nga mos prishja e ti. Dhe gjithashtu në këto qytete janë gdhendur shumë statuja prej guri, bronzi, ari dhe argjenti. Pra edhe kjo është një karakteristikë e qyteteve, se në kuadër të tyre kanë ekzistuar edhe shumë statuja prej guri, bronzi, ari dhe argjenti, të cilat janë gjetur gjatë gërmimeve të ndryshme arkeologjike që dëshmojnë pra për një qytetërim të zhvilluar në Indinë e lashtë. Dhe këtu të dashur nxënës i kemi shfaqur dy ilustrime, dy fotografi, ku në ilustrimin lart mund të shihni pra qytetin Mohenjo-Daro, që është pra rënojat e këtij qyteti janë edhe sot aktual në Indinë e lashtë. Dhe gjithashtu e kemi paraqitur një ilustrim si ka qenë kështu pra magazina për grumbullimin e dritit. Në vazhdim e kemi një po ashtu një qytetërim shumë të rëndësishëm, pra qytetërimin kinez, ku ky qytetërim është zhvilluar përgjatë dy lumenjve të njohur, që është lumi Yangtze dhe Huanghe, apo në përkthim në gjuhën shqipe do thotë lumi i verdhë. Gjithashtu edhe ky qytetërim ka poseduar disa qytete të njohura për kohën, dhe në mesin e qytete më të njohura në qytetërimin kinez veçohet qyteti i Beijingit,
Lua Yangut dhe Anjangut. Kuptohet pak termet të dashur nxënës janë pak të rënda, mirë po ndërkohë duke ju i shënuar dhe duke i rilexuar disa herë, mendoj që do i mbani mend më mirë. Dhe karakteristikë e qytetit të Anjangut. Ka qenë ky qytet i madh dhe i pasur, po ashtu ka posedu pallat dhe objekte të shumta prej ari. Pra këtë na e dëshmojnë gërmimet apo hulumtimet arkeologjike që janë realizuar në vitet e 30-ta, pra të shekullit të kaluar, pra të shekullit të 20. Dhe karakteristikë tjetër e këtyre qyteteve ka qenë që organizimi shoqëror i këtij qyteti, pra Anjangut, ka pas tipare patriarkale, pra tipare të sundimit të më të vjetrit nga ana pra e gjinisë maskullore. Dhe në krye të qytetit ka qëndruar pra mbreti, apo siç njihej në Indin e lashtë, me titullin Huan ose Di, pra Huan Di. Do të kemi rastin të njemi kur të flasim për personalitetet që në mesin e mbretërve më të njohur të Kinës së lashtë ka qenë edhe Shi Huan Di, për cilën do keni rastin të njihni për rolin e ti që ka pasën në qytetrimin kines dhe pse ai përmendet në qytetrimin kines. Dhe në vazhdim dhe e fundit njëherit për qytetet në lingjën e lashtë, kemi disa qytete në Persin e lashtë, apo ky qytet së njëhet me emrin Irani, pra Irani, dhe gjithashtu këto qytete, pra janë formuar si që përshimni në rafshnaltën e Iranit. Këto i karakterizojnë, disa i kemi përmend fillimisht, qytetin e Persepolisit, qytetin Suza, Pasargade e shumë qytetet e tjera. Dhe karakteristik e qyteteve ka qenë që në kryet të tyre ka qëndruar satrapi, kështu njihej udhëheci në Persin e lashtë, i cili ka qenë një lloj zëvendësi pra i mbretit. Dhe mbreti i ka vendosur këta satrap në këto qytete dhe për çdo gjë këta pastaj e kanë informuar mbretin. Dhe karakteristik tjetër e këtyre qytete ka qenë që në qytetet e mëdha janë ndërtuar shumë pallate e tempuj, pra mallështor, të cilët kanë qenë të zbukuruar me tulla, me ngjyra. Është karakteristikë e këtyre qyteteve, për dallim prej qyteteve që i përmendëm më lart, se këto pra qytete kanë qenë e të zbukuruar edhe me tulla, me ngjyra, siç po e shihni, këtu e kemi paraqitur një pamje të një tempulli në Persin e lashtë, që edhe sot gjendën rënojat e tij, dhe po i shihni këto disa ushtar persian, dhe prapa tyre është një muri, pra i ndërtuar me tulla, mirë po karakteristik e këtyre murëve ka qenë se kam pasër edhe në gjyrosin, pra edhe në gjyrën. Dhe si për këti, kemi paraqit një pami, pra të riprodhuar, që me ndodhë kështu ka qenë qyteti i Persepolisit, pra një ilustrim që është bërë pra viteve të fundit. Dhe në fund si zakonisht të dashën zënës, për ju kemi caktuar një detyr shtëpie dhe po e shifni tani në ekranet e juaja, pra detyr është që ju të plotësoni këtë tabele me informacionet që ne tashme i kemi shfaqet para jush. Pra, këtu në qytetrimin Mesopotamez, kërkojmë qytetet që tashme i trajtuam bashkaresht, ti vendos një qof një, dy apo tri qytete, mjafton vetëm një të vendosit këtu, pastaj në kolonën e tretë, vendoset tipart, pra veçurit, karakteristikat e ati qyteti, dhe në kolonën e fundit të vendosni organizimin e tyre, pra si kanë qenë të reguluara. Dhe kështu vazhdojni pra edhe në qytetet në Egjipt, Indi, Kinë dhe Persi. Andaj të dashur në zënës, kjo ishte e tëra për orën mësimore kushtuar qyteteve në lindjen e lashtë. Miru ta kofshim në orët e arshme. Deri atëherë, mirë mbeqje.